Material pas materiali arritëm dhe në përfundim të kësaj epizodet të radhës të Nxum, duke uruar e shpresuar që përveç informimit edhe u argëtuat me ato që ju kishim servuar në këtë epizod speciale të 28 nëntorit. E sigurisht që duhet për krejt shqiptarët anë mban botën me ju uru festën e flamurit festofshëm edhe shumë vite të tjera. E tash është koha që ta festojmë 28 nëntorin me storin e fundit për mbrëmjen e sëntme, e që ka të bëj me përmbledhjen e lajmeve vendore. Me Nxum, sigurisht që do të takojnë të premten e javës tjetër, e deri atëherë vazhdoni me qëndru pozitiv edhe mos harroni me dhënë shumë dashuri. Bën punë shumë të madhe, po ka dëshirë që ndru jashtë. Shumë për të smani juve i sërku. Si kënga magjike ka mbëruar disa ditë më parë. Juliana Pasha u shpall fituese kësaj gare, e cila u paraqit me ajër, tekstin e së cilës se ka shkruar Fifi, kurse producenti prurjes së re është Jeris Kaso. Ti më mësove çdo gjë që diu, ti e kalori që adoroj, ti e hun, më je pak ajër, më je pak ajër. Vlen të përmendet se vendin e dytë e mori Albina Kelmendi me Gënjeja. Shtjesa ju luta të më shikon të njëherë në sy, e prita dhe kthe u kokën pas një mjësë. Teksa në të tretin u rendit Mira Konçi me këngën Më mbaj me veta. Në jeti pengë kur tashia Në dashuri erdhi nga dyshja Ada Luka dhe Florian Tufallare, tekstin e së cilës se ka shkruar Dejzo, kurse për muzikën u përkujdes Sardi Mneri nga Monkey Music. Për realizimin e videoklipit u përkujdes Max Production. Në këtë edicion kushtuar festës së flamurit do ju sjellim si premier këngën e Luana Vjollcës dhe Medës. Dyshja thon Kuqezintë dhe kënga është punuar nga Granit Gashi dhe Dart. Gulu për kujdes për shkrimin e tekstit, teksoana vizuele u realizua nga XL Films. Najherë mban titullin dueti më i ri që Elgi Doda dhe Art kanë sjellur. Kënga është punuar nga vetë Elgidi, cili bëri dhe tekstin së bashku me këngëtarën e mirënjohur Arta Kabashi. Miksimi dhe masterizimi u realizua nga Marengle Mboja. Teksoana vizuele si zakonisht i është besuar regjisorës Claudia nga Full Moon Production. Ka ditur gjithmonë të na befasoj, bëjt fjalë për Butrin Timeri.
Ai e ka njoftuar albumin e ri në një mënyrë krejtësisht ndryshe por interesante. Të parat e albumit janë kapur. Albumi është në horizont. Koha lëshimit po afron. Këngëtari një orë kosovar publikoi disa fotografi sikur është në hënë, e nga atje na ka përshëndet me këto imazhe. Por edhe me një klip të ri, e që kënga mban titullin Sa. Kur hana ndryqë natën, qa ka ke vesh, apo më provokona. E tani e kemi një lajm shumë të bukur. Bëhet fjalë për rikthimin e mundshëm të grupit të dikurshëm Baba Stars. Ujqit e vjetër, Këtë ka bërë të ditur faqja zyrtare e këtij grupi që publiku i deshi shumë. Në këto foto shihen Geti, Majko, Skivi, Onat dhe Kazmën, e që thuhet se haj vjet po vjen.